شاب امي تاني زي ما شاب داش قايم تو فيزيت تايم دو كشتيلات ما تبوك ولا تجيز جرمانيس نبوت نبوت بارا تشوت كشتيلا نويش وانشتاين دي دوتا كانيك تشاي كانيك شلوس Both are Königsschlösser, aber das eine heißt Hohenschwangau, das andere ist Neuschwangau. Hohenschwangau. Also Hochschwange. Hohenschwangau. Hohenschwangau. To ty otragojme ve juve. Unuki žandr mám tebo janě vlou. Pomeče Štefanie nisi. Ne, ne, ne. Če je par fare që do bëjmë, është të shkojmë në tualet. Shkova në tualet dhe ishte 1 euro. 1 euro, 2 minuta pun. As 2 minuta, 1 minut pun. Mirë po, 1 euro, 1 euro. Kur s'ke ku, do japësh. Okej. Tani jemi rrugës. Shumë bukur, ja do t'i filmoj tani. Qënë ka shumë bukur këto hotele, këtu ja t'ja o tragoj. Dhe aty është kështjela. Duhet të ecim dhe pak aman. Kemi dhe gjysmë ore kohë. Wow, lodha. Stefan, shumë sportiv që janë këti sot. Ha? Unë vdi qa këtu si gomar. Në mes të maleve, të pyjeve, kemi një bukuri kaq. Wow. Okay, kjo është vetëm fillimi. Bis jetzt ist die Aussicht aber noch nicht so super krass. Po pra, po kjo është hyrja, tani unë dhe të regoj hyrjen. Dhe pasaj shkojmë atë. Okay. Majnë e gjithë. Majnë e kësë. Kjo është hyrja, dhe hem brenda. Po ku është hyrën gujan? Ku është gujda? Brenda. Brenda, okay. Po është dhe një balon atje zemi. A nuk të kërë. Sag mal, dass du leider keine Bilder drinne machen durftest. Për fatë keq, ishim nuk ishte lejuar që të bëje foto brënda apo xhirime me kamerën, kështu që nuk munda, por që ishte një histori vërtet shumë e bukur. Nëse do gjej foto në internet, besoj që do ketë, do i punoj bashkë edhe ndërkohë do ju tregoj edhe historinë e kështjellës. Ishte vërtet një kështjellë e dekoruar deri në detaje. Dhe çfarë është arsye, zemra? Arsyeja është sepse kjo kështjella i përket, domethënë është kështjellë private e familjes, është akoma private, dhe ata nuk duan që të vinë turistët dhe pa tjetër të nxjerrin foto, nuk është shtetërore, kështu që ne paguam 25 euro se cili për turin, por turi ishte gëdha e lezetëshëm, më shumë ishte tur për historinë e familjes, pra kjo këtu ka qenë, si të thuash, rezidenca për pushimet verore, ose për të shkuar në gjuhëti, i mbretit, mbreti Maximilian tha, sa unë nuk i njofë, dhe mbreti Ludwig i dytë. Gjithsesi, do shikoj në internet, nëse do gjej foto, do t'ja u vendos bashk, edhe do t'i tregoj edhe juve pak historinë. Kalaja Hohenschwange është një stil neogotik dhe më përpara është quajtur Schwanstein. Ajo është dëmtuar gjatë luftës në vitin 1832 dhe pasi princi i asaj kohe në Maximilian e mori kështjellën dhe e ktheu atë në pallatin që ju e shikoni sot. Pas vdekjes së tij, djali i tij, mbreti Ludwig i dytë, mbreti i famshëm gjerman, mori pronën dhe e dekoroi atë sipas preferencave të tij. Kalaja ndodhet drejt për drejt përballë kështjellës Neuschwanstein dhe edhe kjo e fundit e ndërtuar nga Ludwig i dytë. Kalaja ndodhet në Füssen në rrethin e Bayernit.
Ne, bërëm të pak të një foto këtu si kujtim. Edhe poshtë do blem një suvenir për murin tonë, apo jo? Mhm. Edhe të ham diçka sepse nuk mundem më. Gjermani nuk është bukur, ha? Kush e tha? Perfekt, kush një pamje fantastike. Mm-hmm. Këtu kanë jetuar fëmijët, eh? Mami? I gjetëm edhe çfarë do marrin për murin tonë, ja këtë këtu, kohën shvanga. Nuk e di nëse do shkojmë të kështjela tjetër, nëse do kemi fuqi apo jo. Fillimisht do hanë diçka, këtë që nga shumë të bukur dhe kjo është kështjela tjetër. Noi Schwanstein, që pretendojmë të shkojmë. Po shofim. Dhe këto këtu quen dindrë, këto janë veshje tradicionale Gjermane, sidomos të zonës e Bajernit. Shikoni sa të bukura. Ku jemi? Ne jemi në Füssen. Në këmbët. Në këmbët. Dhe gjëja e parë që më bën për shtypi është një çadër me një lop. 19 euro. Tani jemi duke shkuar në qendër të qytetit, që është sipas Stefanit duhet jetë shumë e bukur, por unë nuk e kam parë. Sema, në Shqipëri edhe ju keni një tracht, apo jo? Veshje tradicionale. Edhe në Gjermani? Ja, janë këto këtu. I tregova në një video tjetër, por këto janë të punuara me dorë, do më shkonte mua një si kjo. Ha? Mhm. Edhe në tirëndë? Edhe si kërce? Aha, kjo është për quna. Po këtë, është për gota? Po. Po këtë nuk e kam parë asgjë kundi, është kjo moderne? Po. Okay. Si quhet në Gjermanisht? Eine Tracht. Një dindë. Ein Dirndl. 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 Ja. Një dirndl. Ein Dirndl suchen wir noch. Aja nuk është një tracht. Nuk është një tracht, por është duke tradicionale tracht. Jo. Shikoja? Për fëmijën tonë. Ja. 50 euro vetëm këto këtu. O, zemë, shikoja, jam dhe të saj strembë. O, ja. Thank you.
Kjo kisha ka që bukur, quhej Santa Mang, Fysën. Qëfar dhe më të shtatë farë kishë? Kishë? Shtatë farë kishë? Was bedeutet Stadt? Pfarrkirche. Pfarrer ist ein Priester, eine Stadt ist ein Stadt, es ist eine Stadt Pfarrkirche. Ja. Ah, prandaj kishte dhe aq shumë emra prishterish aty brenda. Domethën, kisha e prishterinjve të qytetit të Fysenit dhe quhet Santa Mang, Shën Mang. Okay. Tani, zema të lutem, shpegjo. Ne po mendonim që farë shkjo kështil ka që bukur, dhe sa vim këtu, Ministria e Financave. Oh my god. Ok, po ne do shkojmë njërë ta shkjo. Hier gehen unsere ganzen Taxis hin. Ha? Deswegen ist es schön. Po, na merë lekët neve, tëra taksa, edhe e bën ka që bukur, si kështil, ministrin. Oh, ein Fluss. Oh, sa bukur. Direkt afër në qytet një park. Sa po del nga dera e qytetit që ka një park. Shiko sa e bukur me një lum. Wow, o sa bukur që ka. Kështjel ose kalat, çfarëdo që është, më e bukur që kam parë. Shikoni si janë të pikturuara të gjitha në mur. Kjo është një dritare e thjeshtë, po e pikturuar kaq bukur, duke si diçka super pompoze. Wow. Na fol pak për restorantin. Mi bëta? Na fol pak për restorantin. Na fol? Fol pak për restorantin. Kamë në nësë asë bëhat. Na fol pak? Fol, qëfar është? Unë flasë ti flet, aja jo, flet. Fol is imperativ, unë flasë. Su, po, zë rikëta se nësë në. Fol is imperativ. Fol për restorantin. Nga qëfar restoranti është? Me Michelangelo. Ja, po. Michelangelo quhet. Quhet. Ai është David atje. Po, artist është.
Artisti është Michelangelo. Aha. Çfarë restoranti është këtu? Çfarë restoranti është? Në italiane. Ha, pra nuk e the. Çfarë? Aha, dhe çfarë po thoshe dhe atje ku? Një restorant keqe. Në fakt. Po, po. Por njerëz nuk kuptojnë se dekori është pak që biqme. Duke yeah. Qumë si një restorant italiane, por nuk është? Po, është një restorant italian se njerëzit nuk të kuptojnë. Ja, asiatik. Asiatik. Me Michelangelo, ah, po. Sushi, tani. Po. Shikoni sa bukur ka në mur, kështu zbukurime, shumë të lezeqme edhe foto. Nuk e ti, a duke që këtu. Shikoni. Shumë e bukur. Pas ka edhe tavolina të lartë. Shit. A gjithë autishtë dhe obën glabish. Ok, Stefani ka porositur si gjithmonë, në mënyrë shumë të mërzitshme, një pizza me salam, çfarë tjetër? Shinken, çfarë shinken në Shqip? Çfarë shinken? Keine Ahnung, sind mein Bruder, soll ich wissen, was Schinken auf Albanisch heißt? Unë e di, një sekund. Nuk e di tani. kurse unë kam marrë gnohi. Djali. Unë mendoj që të gjithë kamarierët janë shqiptarë, por Stefani nuk doj që të vëmë një bast. Vëmë një bast. Vetëm vje. Ka bastin e unë bërndaj. Okej, okay. Na bëftë mirë dhe ta provojmë këtë restorantin italian këtu në Fysën, që shënë ka shumë i bukur, ja sugjerojmë, quhet Michelangelo. Ha ha ha.